Universiteti Durrësit sot numëron rreth 18.000 student në rreth 63 programe studimi në ciklin e parë të 2 dhe të 3 të studimeve dhe fakulteti i cili organizon konferencën bashkëpunim me Institutin Kanadez Teknologjisë, në fakt kjo është konferenca e tyre e tretë dhe jo e parë, është një nga fakultetet më të suksesshme me të cilin ne krenohemi në Universitetin e Durrësit, fakulteti i cili ka programet më të rëndësishme le ta themi, po e them me gojën plot, të studimit në universitetin tonë dhe pedagogët nga më të përkushtuarit në këtë universitet. Dua gjithashtu t'ju jap lajmin që universiteti jon Rishtazi u akreditua nga Agjencia Britanike e Akreditimit dhe mori një akreditim institucional për 4 vite akademike dhe ne jemi shumë të egër në rrugën tonë suksesit dhe jemi gati tani që të fillojmë akreditimin e programeve tona të studimit. E si të më të përshtosh nga një ndjenjë knajsie, ku kujton që Durrësake që deli dje për të kryer studimet universitare e bënin me abone tren Durrës Tiran, sot kanë jo vetëm një universitet, por edhe një vatër kërkimesh të mirëfill të shkencore, që tashmë kanë konsoliduar edhe praktikën e organizimit të konferencave të këtij lloji. Së bashku me zotin Lavdosh Beqiraj, drejtorin e kabinetit të kryebashkiakut DAKO, ne urojmë suksese për konferencën dhe ju përgëzojmë ndër të tjera edhe për botimin në Shqip të studimit tet interesant të profesor Skaretit për Danten. Vepra e tij madhështore komedia hyjnore dhe kontakti i kësaj vepre me shkencën në përgjithësi dhe me matematikën në veçanti. Ne si përfaqësues të një bashkie që gëzon fatin e madh të jetë një ndër qarqet me më të privilegjuara përsa i përket implementimit të strategjisë dhe programit të qeverisë për një raport të drejtpeshuar midis arsimit të përgjithshëm dhe atij profesional, gjem rastin të sigurojmë edhe një herë konsideratën e veçantë që ne kemi për punën tuaj si rektore dhe për arritjet e Universitetit Aleksandër Mojsiu që ju drejtoni, i cili përshëndrohet tashmë në një vatër të shkencës krahas funksionimit parësor të tij, arsimimit universitar të brezit të ri, i cili në kohët moderne është një çështje ekzistenciale.